Sa të zgjuara, mendoni se janë insektet. Trupat e vegjël nuk nënkuptojnë domosdoshmërisht trut të vogël. Ndoshta, po, por kjo nuk do të thotë se ata nuk janë të aftë për mendime dhe sjellje komplekse. Ndërsa ne nuk mund ta testojmë një milingon për një test IQ, ose ti besojmë një blete për të ndihmuar fëmijët me detyrat e matematikës, ne mund të vëzhgojmë nga afër sjelljen e tyre. Disa prej të cilave tregojnë se insektet janë shumë më inteligjente se sa do të kishim menduar ndonjëherë. Mirë se vini në një tjetër episod të Next, dhe sot po ju sjellim insektet më inteligjente në botë. Le të fillojmë. Numri 5, bletët. Disa prej jush që pëlqejnë ëmbëlsirat do t'ju jepnin bletëve çmimin e zgjuarësisë sa hapën mbyll syt, vetëm për mjaltin e mrekullueshëm që bëjnë. Por bletët kanë më shumë më tepër se sa do të mendonit. Bletët janë tepër interesante për faktin se organizohen në koloni me një hierarki strikte, duke dëshmuar se ata janë të aftë për nivele shumë më të avancuara organizimi se shumica insekteve. Bletët punëtore dhe bleta mbretëresh janë të dyja femra, por vetëm bleta mbretëresh mund të riprodhohet. Ndërkohë të gjithë dronët janë meshkujt. Është mjaft interesante fakti që bletët punëtore femra pastrojnë kosherën dhe mbledhin polenin dhe nektarin për të ushqyer koloninë, duke u kujdesur edhe për pasardhësit. Puna e vetme e meshkujve është të çiftzohen me mbretëreshën, por aftësitë e tyre organizative nuk janë ato që i futën në listën e sotme. Është mënyra e tyre për të komunikuar me njëri tjetrin që është tepër magjepse. Për shembull, kur një bletë punëtore gjen një burim të pasur ushqimi për të bërë mjalt, ajo paralajmëron kolegët e saj punëtor për vendodhjen duke përdorur atë që quhet kërcim. Kjo valle zigzake u tregon bletëve të tjera gjithçka, nga sa larg është lulja deri në drejtimin që bletët duhet të fluturojnë në lidhje me diellin për të arritur burimin e ushqimit. Këto valle janë jashtëzakonisht të sakta, kështu që herën tjetër që do të humbisni, pyesni një bletë për udhëzime, përpara se të kërkoni një adresë në Google Maps. Numri 4, pilivesa. Ndërsa në shumicën e kafshëve vëmendja është në tekat e instinkteve të tyre, ne njerëzit kemi aftësinë e mahnitshme të vëmendjes selektive. Tani për shembull, ju jeni duke përdorur këtë aftësi të avancuar për të eliminuar të gjitha shpërqendrimet dhe po fokusoheni në shikimin e kësaj video mahnitse. Të paktën kështu mendonin shkencëtarët për një kohë të gjatë, se vetëm njerëzit dhe primatët e zotronin këtë aftësi të mahnitshme. Megjithatë, lumtimet e fundit tregojnë se një pilives me krah me trup të gjatë është gjithashtu e aftë për vëmendje selektive dhe mjaft e zonja në të gjithashtu. Megjithse pilivesat kanë tru shumë të vogël, ato mund të mbështeten në fokusin e tyre selektiv kur gjuajnë për ushqim. Kur një pilives i ka sytë e një tufë insektesh të vogla, ai fokusohet në një mis të vetme përpara se të zhytet. Duke përdorur vëmendjen e saj selektive, pilivesa eliminon të gjithë prenë e mundshme brenda tufës dhe shkon vetëm për objektivin e saj. Kjo shpjegon gjithashtu pse pilivesa mburret me një shkallë jashtëzakonisht të lartë suksesi, prej 97% kur gjuajnë për pre. Numri 3, milingona fermere. Shumica prej nesh e dinë se milingonat punojnë në hierarki strikte dhe janë të afta për të dyja metodat komplekse të komunikimit midis llojit të tyre. Por nuk është ky lloj inteligjencës që i ka zgjedhur në videon e sotme. Jo, këta zvarritës kolonial fituan vendin e tyre në videon e sotme sepse disa nën specie të insekteve të njohura, zakonisht si milingonat fermere, janë të vërtetë organizator të bujqësisë. Disa milingona fermere ushqehen me jashtëshitjet e insekteve të vogla, të quajtura afide. Për shkak të kësaj, shumë milingona fermere i dëgjuan këto afide, ashtu si ne njerëzit i dëgjuam delet dhe baktit. I vetmi ndryshim është se ne nuk e ham jashtëshitjen e tyre. Gjithsesi, në disa raste afidet madje jetojnë brenda së bashku me milingonat e tyre fermere, duke bërë një burim të qëndrueshëm ushqimi dhe më pak udhëtim që kërkohet në emër të milingonave. Tingëllon ide e zgjuar apo jo? Një tjetër milingon fermere interesante është milingona gjethprerëse. Këta insekte janë pjesë e një grupi milingona që kultivojnë kërpudhat e tyre për ushqim. Po çfarë lidhje ka kjo me gjethet? Siç e tregon edhe emri i tyre, këto milingona presin gjethet e pemëve specifike me mandibulat e tyre të fuqishme dhe i çojnë përsëri në dhomat e tyre të veçanta, ku ato më vonë përtypen dhe përzihen me prerëse gjethesh dhe bështym për të ndihmuar në rritjen e një lloji shumë të veçantë të kërpudhave.
Milingonat e kultivojnë këtë kërpudh dhe e korrin kur të jenë gati për të ngrënë. Dhe me të drejtë, pse të kënaqeni me sallatën e mërzitshme kur ju mund të rrisni proteinat tuaja. Numri 2. Merri mangat që kërcejnë. Mirë, tani që e kemi shkatëruar përgjithmonë imazhin e tarantulës të fuqishme, le t'i japim merrimangave pak nder të merituar. Fillimisht, le të theksojmë se merrimangat janë zyrtarisht arachnidian dhe shpesh gabimisht klasifikohen në të njëjtën grup si insektet. Megjithatë, ata janë gjithashtu krijesa inteligjente, dhe kush nuk dëshiron të dëgjojë për specjet e merrimangave që kërcejnë? Ju mund keni parë disa video virale të merrimangave që kërcejnë përreth dhe bëjnë kërcimet e tyre magjepse të çiftëzimit. Merrimangat e ngjashme janë të afta për të menduar në mënyrë abstrakte, jashtëzakonisht komplekse që u lejon atyre të lokalizojnë prenë e tyre. Hulumtimi sugjeron se merrimangat që kërcejnë mund të jenë në gjendje të përdorin kujtesën e punës për të formuar plane të përpunuara që i lejojnë ata të gjejnë ushqimin e tyre duke shmangur pengesat. Paka shumë si gjahtarët e kafshve. Ky fakt bëhet edhe më i mahnitshëm kur mendon se masia e merrimangave kërcyese nuk është më e madhe se një farë Suzami. Çmenduria apo jo? Numri 1. Xixëllonjat. Takoni xixëllonjat, insektet më eficiente në energji në planetin tonë. Aftësia e tyre e mahnitshme për të prodhuar dritën e tyre është një mrekulli më vete dhe një burim frymëzimi dhe gëzimi për ne, njerëzit. Përveç se na dhuron momente magjike, xixëllonjat gjithashtu mund të na mësojnë se si ta përdorim energjinë në mënyrë më eficiente. Natyra i dhuron xixëllonjat me një trup që i lejon ata të prodhojnë sasi intensive energjie pa humbur fare nxehtësi. Për t'ju dhënë një ide, llambat që kemi në shtëpitë tona përdorin vetëm 10% e energjisë totale të tyre për të prodhuar dritën, ndërsa 90% që tjetër shkon dëm. Xixëllonjat e kthejnë plotësisht skenarin në krahasim me përpjekjen tonë të dobët për të kursyer energji. Trupat e mahnitshëm të xixëllonjave janë krijuar për të përdorur 100% e energjisë së tyre për të prodhuar dritë. Nëse xixëllonjat do të humnin 90% e energjisë, ashtu si llambat tona, trupat e tyre me siguri do të digjeshin deri në vdekje. Edhe nëse kjo nuk mjafton, xixëllonjat por si bletët gjithashtu mund të komunikojnë me njëra tjetrën duke përdorur dritat e tyre. Meshkujt lëshojnë modele të dallueshme ndezëse për të sinjalizuar se janë të disponueshëm për çiftëzim. Secila prej 2000 llojeve të xixëllonjave kanë modelin e tyre të dridhjes për të sinjalizuar femrat se ato janë beqar. Xixëllonjat femra që janë të interesuara për çiftëzimin përgjigjen në mënyrë të barabartë me llojin e tyre të dridhjes. Dhe këto ishin 5 insektet më inteligjente në botë. A jeni dakord me listën tonë? Apo na ka munguar ndonjë insekt i caktuar?